prišlo dubka, se rušit gumana i mene mi se desi. Ete, na makedonski isto. Padna vod dubka, dvete gumi gi ruši. I tamo na ovoj ke grobišta, na radolišta, tamo ja udriv kolana. Sega koji će plati to? Javi se na policija, ništa, niko ništa. Ne plaštat. Mondi Kaljoši. Nogu je nebezbedno. Be isto albanski, makedonski. Kaljova me veturën aty. Rash në grob, e përplasa makinën te varet e ladorishtit aty. Kush do e paguaj ata? A ka, po çfarë sigurimi se përkap asnjë? As sigurim, as kush se përkap. Po se udrim Sokolla. E theva makinën. Doa, a më ne smeti, për, ne mi prajte vjeza, shumë sme dojtë njofte. Hajde, beta, një vja fata mo vje sega, se hajde mërsh. Vete budalajnë këto janë? Hajde, jo beqarë, tali bëthën këto.